ditës dhe do të vijojmë të jemi drejt për drejt me lajmin më të fundit. Jemi me pamjet live nga Selia e Partisë Demokratike, ku vijohet të kryen procedurat hetimore. Ende nuk janë futur gazetarët për zhvilluar komunikimin e tyre në selinë e Partisë Demokratike me zotin Basha, me deputet Partisë Demokratike, por edhe për të filmuar atë se çka ka mbetur nga protesta e ditës së sotme. Sillim për ju tani disa video, regjia do të na mundsoj. Këto video janë rreth 4 të tilla, por t'i shojmë dhe t'i komentojmë bashkë në momente të ndryshme përgjatë ditës sotme. Tu është qasti ku është hedhur gaz, por është hedhur edhe ujë, dhe sapo ka nisur ndërhyrjen e saj policia. Shohim që janë vendosur forcat e ndërhyrjes së shpejt, po kështu forcat rendia, forcat speciale, në momentin që u kërkua nga selia e Partisë Demokratike që të ndërhyjë policia. Policia i është përgjigjur, duke ndërhyrë me njerë. Kjo është një video që tregon forcat e